Falënderimet, lavdërimet I takojnë Allahut fuqiplot, përshëndetjet, uratat, bekimet ja dedikojnë pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Dëshmojmë se vetëm që meriton madhruar është Allahu xhalla xhelaluhu, I cili është një, nuk ka shak, nuk ka rival, është I vetmi pa fillim dhe I fundit pa mbarim, po ashtu dëshmojmë se Muhamedi është vula e pejgamberëve me cilën Allahu xhalla xhelaluhu e ka përmbyll misionin e pejgamberëve. Paqja dhe shpëtimi I Zotit qoftë mbi të dhe mbi gjithë ata që ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Atë që Zoti udhëzon, s'ka kush që e shmang nga rruga e tij. Kurse atë që e lën në devijim, pasi që për këtë në vetë dëshirët e tij përcaktohet, nuk ka udhëzues për të përveç Allahu xhalla xhelaluhu. Këtë ditë xumë, lutim Zotin fuqiplot që fillimisht të gjithë vdekjet tonë Zoti t'i mëshiron. Smurit Allahu t'i shëron, të paudhëzuarit nga mesi jonë Allahu t'i udhëzon, ata cilët janë në flakën e luftës, shtypur, Zoti t'ju jap liri dhe shërim, Allahumma amin. Vëllezër besimtarë, sot me lejen e Zotit do të flas për një lloj arke, e cila ark është mbushur me sekrete, e cila sekretet ne si njerëz nuk kemi çastje në to. Çelësin e kësaj arke e ka Allahu xhalla xhelaluhu. Kur do të hapet kjo ark dhe çka përmban kjo ark brenda, kjo Allahu do të na tregon ditën kur të dalim përpara tij. Thot Allahu në Kur'an, "Yawma tubla as-sara'ir." Atë ditë është fjala për ditën e gjykimit, do të dalin në shesh sekretet e njerëzve. Atë që ka përmbajt arka e secilit prej neve. Kur thamë arka, e kam për qëllim zemra. Pra zemra është arka e sekreteve secilit prej neve. Allahu xhalla xhelaluhu mos e dini. Nuk I shishën pamjen tona, fizionominë. As nuk I shishën pozitën tonë, as nuk I shishën pasurinë tonë. Po ajo që ka shishën Zotit tek ne, janë veprat dhe zemrat tona. Pra Allahu e shishën zemrën e njeriut, sepse zemra është vendi I mjetit, qëllimet tona. Zemra është vendi I sinqeritetit tonë. Zemra është edhe vendi I imanit dhe besimit tonë. Pra është një arkiv e cila është e mbushur me sekrete. Njerëzit çfarë shohin njerëzit? Njerëzit shohin anën e jashtme, kurse Allahu ka çësje në anën e brendshme. Njerëzit si zakonisht e vlerësojnë njëri tjetrin nga ana e jashtme. Allahu xhalla xhelaluhu paraprakisht njeriun e vlerëson nga ana e brendshme. Pra do të vijë një ditë kur çdo gjë që e kemi fshehur në zemër do të dalë në shesh. Pyetja që unë ja bëj vetes së juve. A jemi të gatshëm edhe të përgatitur që kur të hapet kjo ark, ne me qenë kënaqur dhe të lumtur? A jemi të sigurt se fshehtësitë tona që do dalin kur do dalim përpara Allahut, do të jenë sekrete dhe fshehtësi me cilat Allahu do të na gëzon dhe do të na shpërblen, apo do të jenë sekrete dhe fshehtësi me cilat Zoti do të na përkurë në nçmal, si rezultati të këqijave të cilat I kemi vënë nëse domos kur I kemi vënë ato në vetmi e që njerëzit nuk kanë pas çastje. Vëllezër besimtarë, ky do të qenë momenti për reflektim ku secili prej neve duhet me kujtu, a thua këtë ark, këtë zemër, e ku mbush me vepra dhe punë të mira, apo e ku mbush me sekrete të liga. Një dietar ka thonë,
sikur gjunahet e njerëzve do të kishin aromë, erë. Njerëzit do të ishin ikë për njëri tjetrit. Shërëm shirën Allahut. Gabojna, Zotin na falë, na mbulon. Gabojna, prap Zotin na mbulon. Hina në gjunahet mëdhaja, Zoti prap Kur'an na thret dhe thot: "Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Thuaj o ju robët e mi, cilët e keni ngarku vetën në gjunahe dhe mëkate, mos e humbni shpresën nga mëshira dhe falja e Zotit. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ka përmend Kur'an dhe ditën kur nuk do të bën dobi as malli, pasunia, e as e vlladhi fëmia, por përveç kur del para Zotit me zemër të shënosh, me zemër e cila është e mbushur me sekrete të mira. Ta kujtojmë këtë moment, sepse ky vjen shumë shpejt. Pa marrë parasysh njeriu sa jeton këtë botë, një ditë do të del për kësaj bote. Shumë njerëz dashtën i kemi njohur, i kemi dashur dhe kemi pas raporte shumë të mira me ta në kalim të kësaj bote. Unë e shfrytëzoj rastin e xhamatlie ku pas që vret qysh vite dhe rallëta. E që ka shëshnu shumë të mësuar i tij, aq Jusufi që kohën e fundit ka qenë në xhamat e xhamis Kandaraj, i cili para në kohë ka vdekur në mora vesh mazë që mbrion në Kosovë, e që lutem Allahun që lëshon ta këtë këshill. Sepse me shkurin e njerëzve të vjetë, shkallë në shumë përëqet të imeve. Lutëm për shpirtin e tyre që Zotit t'i mëshiron. Shpëtimi të ndëruar vëllezër nuk është në dukje, nuk është në bekor, e as me fjalë të bukura, por me zemër të shëndosh. Zemër është shëndosh, e zemër e cila nuk ka urrëtie, nuk ka xhelosi, nuk ka inati, nuk ka smir, raport me tjerë. Kënaqet kur tjetri ecë përpara, kënaqet kur tjetri përparon, kënaqet kur tjetri e adhuron Zotin, kënaqet kur është një figurë drejtë që sot për herë parë ka në xhami, e që lutem Zotin të ketë tillë që sot ndoshta dikush ka. E nesër inshallah vina në më shumë, sepse kjo është thirrje e Zotit. Allahu në përmbyllje dekret të ndëruar vëllezër çka ka thonë, o ju të cilët keni besuar. Kur thirrët e zonin ditën e xumës, që na flet për orën e xumës, që na ka thirrë neve sot. Fesab ila dhikrillah. Gutna, shpejtoni për ku? Për të përmendje Allahut. Wadharu al-bay', lënë shitblerjen, lënë punë, angazhimet për një moment përgjithësore. Masë të kryet xumës, që ka Zoti shpërndahen me përpunat e juve. Dhe kërkone prej mirësirë dhe riskut të Zotit. Disa dietarë e kanë llogarit që mas gjëmos, në pas këtij ajeti ka thonë që përfërush në nëse s'kina e kumbe për nullë që, se Zotit po të kërkone riskut të Zotit. Shë feja e Zotit, nuk e feja e Zotit dhe të marrë në xhami. E ka lidhë dunjon në ahiretin, për të ta ura e siratit. Se ka lidhë dunjon në ahiretin, ura e siratit, rrugë drejt, ura drejt. Ai që e lidhë dunjon në ahiretin, ai nuk dështon. Ai që bën shkutje mes dunjos dhe ahiretit, Allahu na lut. Dështon. Zotin e falë gabimet shimet, na i pranoj të vërtetë të gabimet, na bëj aty ato që flasin të kryjnë. Qul qawli hadha wa astaghfir